Ha, dhe me të mirë. nuk është vetë kaj shumë optimist në fakt, uh, sepse planeti i fatit uh, kalon në dem dhe merremi me shumë me çështjet ekonomike, mm -hmm. të cilat duke u përplasur me Uranin, kemi një tre vjet. Ky Uran që kur është futur në dem na ka dhënë jo tërmete, jo pandemira, jo për t'u friksuar, s'do të thotë jo, mm -hmm. po tash që takohet me Jupiter në çështjet ekonomike do marrin një rondësi dhe një, si të them, një ndryshim të madhë. Shu që nuk do kemi atë um, qartësi në qështjet ekonomike. Pra, unë du të qua një nga vitet stacion e ekonomike, uhum. ku duhet kemi shumë vëmëndjen se si e hedhin prap tullën e parë, sepse si, si kur uh, rikë themi për të hedhur për sëri një tullë nga, nga filime, gjithë uh, uh, se cili do të hedhi tullën e vetë, ose uh, ne do flasim për prashëgjime e gjithë, dhe nuk flasim pa, vetë vaste një vëndja, po flasim në përgjithësi. E nisim që nga e parë? Më? Uh,